Nderuar zënja kryetare e Kuvendit, të nderuar deputet. Pyetja që është drejtuar ka lidhje me procesin e fiskalizimit, i cili është një proces që ka ndjekur administratën tatimore, Ministrinë e Financave si një nga reformat më të mëdha të kryera në 10 vitet e fundit. Si tillë, ne kemi pasur një qasje të kujdesshme ndaj bizneseve dhe ndaj tatimpaguesve, të cilët kam pasur shërbimin dhe asistencën e administratës në të gjithë hapat e këtij procesi, që në fazën e parë, kur procesi filloi me fazën biznes me shtet, si në fazën e dytë, kur procesi filloi me lëshimin e faturës elektronike për biznes me biznes, dhe ashtu dhe në fazën e tretë, që ishte në datën 1 shtator, kur procesi filloi për të gjithë faturat e lëshuara biznes me konsumator. Deri tani, ecuria ka qenë e kënaqshme, janë 29.794 biznese që tashmë lëshojnë fatura me dhe pa para në dorë, janë mbi 32 milion fatura të lëshuara nëpërmjet sistemit të ri të fiskalizimit, ndërkohë që merakumi më i madh dhe shqetësimi më i madh i administratës, i Ministrisë Financave ka qenë drejtuar drejt biznesit të vogël, i cili ka filluar hapat drejt procesit të fiskalizimit. 53% e bizneseve të vogla, pra më shumë se sa gjysmat, kanë filluar procedurat për të fiskalizuar dhe pjesa tjetër pritet të fiskalizohet brenda janarit të këtij viti. Megjithatë, ne kemi qenë gjithmonë të kujdesshëm, të shohim shqetësimet, të masim pulsin e zbatimit të kësaj reforme. Kemi organizuar tavolina të rrumbullakta me sektor të ndryshëm, me qëllim që të dëgjojmë problematikat e bizneseve, si biznesit të madh dhe të vogël, dhe jemi të gatshëm që të bëjmë çdo lloj ndryshimi, zhvillimi apo lejimi me qëllim që ky proces të përmbyllet në formën e duhur dhe të finalizohet, pasi siç thash, është reforma më madhore që administrata ka kryer gjatë viteve të fundit. Faleminderit.